Duhet me shiku se cilat janë ato pritshmërit, për çka mendon, si eshet të ardhmen, më thonë me çka preokupohet. Me thonë të rinë e moshën 15-16 vjeçare që kanë pas vizion shumë më të zhvilluar për ardhmërinë e tyre, ku do t'jene, po kanë qenë të pregaditun. Në të knaqët sa është i ri. Shka është në të knaqët sa është i ri? Kjo është mendoj për shkak të fëmijën tënd dhe ardhmërinë e tij, duke i leju në çat mosh kur ai do të më marr mbi supet e veta përgjegjësi. Feja e parashet këtë fenomen si krizë të madhe. Do të thonë të rinis. Në çështjen e Islamit këto kremtime në këtë formë janë problematike. E jo kremtimin në veten e vet. Kur e shikon se mënyrën se si e feston një arritje, nëse e shikon notat, ai nuk ndoshta nuk ka pse me kremtu, pse me por e shef atë, po, e shef në reshtin e parë atje i zbukuruar, i stolisur. Po krijohet fenomen, po krijohet trend, si thaë ma herët, dhe kjo po përcjellet tash mund gjenera pas gjenerate. Sa që nëse nuk merë pjesë në do një prej nxansave atyne, do të nëshmo, do të përbuzet, bulizohet për tjerve, se kjo nuk është, si thaë, në të shprejhen in, se thaën, të përmisohen mënyrat e edukimit prej të prindrëve. Ke gabu me një metodë, po mire, alhamdulillah, në viti 465 ditë, provoj me do të në tjetër, me një, tretën, katërt. Rinia të vedisohet se roli i tyre dhe bara e tyre që e kanë misupet e tyre, o shumë e madhe për ardhmërinë. Audhu billahi min e shejtani rajim, bismillahi rahmani rahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Allahun e falenderojmë, mbi pejgamberin ton Muhammedin salavatet më të përzgjedhura i dërgojmë. Dhe pastaj fillojmë me podcastin numër 18, i cili është podcasti i radhës. Ne si hoxhallar dhe si musliman nuk jemi imun ndaj ndodhive në shoqërinë tonë. Jemi duke e përjetuar një pranverë, paraverës, e cila si pas shumë njerëzve është një pranverë e çuditshme. Kjo, apo ky lloj pranverave, po përsëritet çdo vjet, në veçanti në fund të vitit shkollor. Kjo pranverë është e veçantë për disa të ri dhe të reja që e kanë përfunduar një etapë apo një fazë të arsimit të tyre. Edhe për ta shprehur gëzimin me këtë arritje, ne shohim lloje të ndryshme të manifestimit të festës së maturës. Për të biseduar për këtë, se ku është e drejta apo kuptimi i drejtë i pjekuris, i maturis, të cilën supozojmë se e kanë arritur këto të ri dhe këto të reja, do të bisedojmë sonte me hoxhallar të nderuar. E kemi safir sonte hoxhën e nderuar Akim Efendi Bekiri, i shprehim mirëseardhje. Po ashtu e kemi edhe hoxhën e nderuar magjistrin Shpend Zenelit, të cilët po ashtu i shprehim mirëseardhje. Ne, si që thash, nuk jemi imun dhe ndodhive në shoqërinë tonë. Dhe është me të vërtet një qasje e gabuar nëse ne ato që ndodhin përreth neve i marrim me lehtësi apo duke i ignoruar apo duke i neglizhuar problemet që ndodhin në mesin tonë. Kur t'i analizojmë shfaqet se si në i paraqesin me djumet këtë mbrëmje të maturës edhe këto festimet, do të shohim aty se lakuricia është në kulm. Zhveshja, shfrenimi, zhveshja nga çdo parim moral, nga çdo vlerë tradicionale, kombëtare edhe fetare, është e dukshme. Edhe po shohim se si ato shëndronin sfilata të modës ku, nëse i pyesin edhe realisht i kanë pyetur disa prej nxënësve që e kanë arritur maturën, a mendoni për provimin e maturës, shumica prej tyre në çato momente nuk ju shkon mendja për asgjë tjetër përveç se si me e kaluat natë në një mënyrë të cila sipas tyre është një kujtim për rinin e tyre. Nga është të shku kjo rinia e jonë edhe qëfar mundemi ne të bëjmë për të rikthyer atë në binaret, apo në atë që është in si pas fesë, se
Janë do terme që tash I përdorin rinia, kjo është in, kjo nuk është in, in do më thonë diçka që është moda, po është trend, dhe sa e që nuk është in, është diçka që është vjetër dhe mode dhe I ka kaluar koha. Edhe si pas tyre me mësu, me qeni moralshëm, me qenë modest, me qenë punëtor, nuk është in. In është tash me qenë kriminal, me qenë, do më thonë I veshur me... Youtuber. Me qenë youtuber, me pas veshje firmato, si e thënë, si thonë dhe si thonë nga Shqipëria, me I pas këpucat 2.000 euro, si një maturant të lefdrojke, këta këpucat I kam 2.000 euro, thë. Rypin dhe kam 700 euro, a orën thë 14.000 euro. Të krokodilë, do shte. Mire ki. Do të filloj me hoxhën e nderuar Agim. Si pas islamit, apo si pas edhe kuptimit normal, ta quajmë njerëzor, çfarë janë tiparët e veprimtarisë se njeriu kur është I pjekur, kur është e ka arritur atë moshën e maturisë, moshën e kur I vlerëson edhe I analizon mirë veprimet e tij dhe fjalët që I bën. Po, duke pas parasysh se fëmia nga këndvështrimi islam shpeshherë arsyetohet për gabimet që mund t'i bëjë. E kundrët e kësaj, në me thonë pjekuria, parashef, faktikisht që njeriu me që hinë në fazën e triturve, duhet të jetë më I përgjeqë. Numër një është ndjenja e përgjeqësisë. Për deri sa fëmijët, me gjithë se ndjenja e përgjeqësisë është një cilësi që duhet të kultivohet edhe tek fëmija. Mirë po kur arrin, në me thonë, adoleshentët, kur arrin që të kryjnë shkollën e mesme dhe edhe të kremtojnë maturën e tyre, kjo nënkupton sa ata vetëm se është dashur që ta kultivojnë cilësin e ose ndjenjen e ndjeshmërisë tek ata siç duhet. Që do të thonë se ata duhet të kenë kujdes shumë si flasin, si mendojnë dhe çka veprojnë. Nuk është më një fëmijë I cili arsyetohet, më thon për gabimet e veta. Më e rëndësishmja numër 1 është një herë duhet të kultivojnë ndjenjën e përgjegjësisë. Më thon duhet më e mat fjalën, duhet më e mat duhet me shiku se cilat janë ato pritshmërit për çka mendon si eshet të ardhmen, më thonë me çka preokupohet, sjelljet e ti që I ka kundrejt rrethit, familjes, shokve, e kështu me radhë. Jo është e para tjetër, gjithashtu, më thonë... Si një ndërhyrje, Nëse shikojmë si kanë qenë gjeneratat e para, në moshën 15 vjeçare, kur është edhe kjo matura, ka shumë dallim. Semi matura ose matura është pas 18 vjeçare. Shohim një dallim shumë të madh. Kemi, me thonë, të ri në moshën 15 vjeçare, 16 vjeçare që kanë pas vizion shumë më të zhvilluar për ardhmërinë e tyre, ku do të jenë apo kanë qenë të përgatitur. Lexoja sot për Sultan Mehmet Fatihun, I cili, do më thonë, është bo padishah apo sultan në moshën 18 vjeçare, më duket. Ai maherët, sultan, baba I tij Murati, që është në moshën 13 vjeçare, mirë po ka një shkëputje, ai kthen prapë. Pastaj në moshën 18 vjeçare. Ose për zyti herë. Fol për komandantin Osama ibn Zeidin, radiallahu anhu, si ka qenë komandant I ushtrisë në të cilën ka pasur Abu Bekrin dhe Omerin. Edhe asaj më të moshuar. Kjo a nuk ka lëndon se pritet apo pritshmëritë janë të mëdhoja me pas një sjellje të pjekur te këto në këtë moshë. Konform vite. Unë mendoj se më thon ka një zhvendosje të atij limitit. Për shkak të faktorëve social edhe domethën faktorëve tjerë ndoshta edhe fetar, edhe zakonet, se nuk është njëjtë, për shembull, pjekuria në të kaluamen, nëse që dim për shembull nga historia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Domethën sahabët janë paraqit për në luftë, domethën janë paraqit vullnetar në moshën 11-12 vjeçare. Domethën pjekuria është e vërtetë se ndryshon prej
prej në periudha të ndryshme historike, nuk është e njëjtë. Donë në të kaluamën ka qenë pjekuria më për shkak mendoj për shkak rrethanave që kanë dominuar, se ndikojnë rrethana. Tash për shembull, ne i konsiderojmë shumë të vegjël ata të cilët i kanë 14-15 vjet. Mirpo, kjo një gabim prej prindërve, prej kujdestarëve. Akoma është fëmijë, i mbush 20 vjet, ala. Po, ala i ri është. Ala i ri, ala. Ala i ri është, bile. Ose kur... si një formulim shumë katastrofal. Ne të kënaqet sa është i ri. Çka është ne të kënaqet sa është i ri? Kjo është mendoj për shkak të fëmijën tënd dhe dalmërinë e tij, duke i leju në çat mosh kur ai do të më marr mbi supet e veta përgjithësi. Zakonisht ata prind të cilët nuk janë të nuk e kryjnë atë përgjegjësinë e prindërimit si duhet për faktor edhe arsye të ndryshëm. Pse ka prind të cilët ndoshta janë të kompleksuar se ndoshta prindi vet nuk e ka leju me i bë disa gjunahe kështu me radhë. Disa përjetime. Po, përjetime. Megjithatë, në moshën 18 vjeçare tash për shembull, përfundon ajo periudha për çfarë edhe festohet matura. Ajo periudha e adoleshencës edhe njerëzit më edhe me ligjet shteteve aktuale dominuese në përbot, më thon pas 18 vjet mas moshës 18 vjeçare njeriu konsiderohet i rritur. Megjithëse në fenë islame për shkak të përgjegjësia fillon më herët. Feja islame e lidh me pubertetin. Mirpo edhe kemi atë periudhën e temizit kur i dallon të mirë. Ajo është po. Edhe ato për disa ligjeve, për shembull temizi është periudha kur fëmia fillon e dallon çka është mirë, çka është keq, çka është sakt, çka është e gabuar në fjali, në gjëra, në gjëra të thjeshta. Për shembull, e kanë diskutuar dietarët e hadithit që kemi mësuar. E kanë po, sa është i aftë i dalloj gjërat, do të thonë, a është 5 mosha, 5, a 7, e kanë diskutuar, mirë, po është më shumë të hershme. Megjithatë, ajo përgjegjësia për shembull për me fal namazin, për mos me bë gjunahe, për mos me shiku haram, fillon në Islam prej moshës pubertetit. Prej moshës pubertetit, edhe prej atëherë fillon më, edhe pse deri atëherë ajo periudha fëmijërore përpara pubertetit është një fazë e ushtrimit ose të trajnimit që duhet ta bëj fëmia, që kur t'i bëj 15 vjet, ai vetëm nuk do të ketë probleme me disa gjëra elementare që kanë të bëjnë me zbatimin, disa detyrimeve fetare, kujdesi i tij që duhet ta ketë, sjellja. Ai në moshën 15 vjeçare vetëm sa është, domethënë me përgjegjësitë plot. Me përgjegjësitë e plot, në për ata se çka banë dhe si sillet. E tash, atë që e përmende, për shumë se tash i bëjnë 18 vjetë, ka shumë faktor të ndryshëm që ndikojnë që fëmija, për shumë, 18 vjeçarë, e kryin shkollën e mesme edhe nuk e ndinë sa ajo është veçmë një njeri që duhet me mbajtë përgjegjësi për veprimet e ti. Pse, ose prindje, ose rrethi, ose shoqënia e keqe, kretë këto ndikojnë që aji, dhe me thonë, të dalin për ti veprime jo të hishme dhe të mira. U që përndë, ku e shefti që kanë, së në thamë, kanë dështuar, ndoshta, është shumë fjale madhe dhe randë, apo ku du të vendosin theksin mëse shumë ti, prindërit, kujdestarët, apo edhe sistemi arsimor, shkollor, institucionet, përkatëse shoqërore, kur është në pyetje edukimi, apo me e thonë një lloj vendisimi të rinisë, për ta kthyer se me të vërtetë nëse analizojmë sjelljen e rinisë, në shumicë raste është sjellje banale, sjellje e cila nuk kundërmon erë të pjekurisë. E vërtetë, deshta më lidh pak të kjo e para, dhe po flasim në këndvështimin islam. Po, e fes islam. Se kremtimet për rastet e tila, për shumë, nuk prish pun, për se një fëmi arin dishka në jetën e ti, ta përgëzësh, nështë edhe ti bësh një dhurat, një surpriz, e kështu më rath. Kret, po e në ta e kësaj që për e diskutojmë është se në këndvështimin islam, si diskutot një fenomen i til që përshfaqet në shoqëri. Edhe e shohim se jo na, që ka mendoj, personalisht, nuk e mendimi im, po duke pas, parasysh, dhe më thonë, se si komentohet kjo në anën fetare. E shohim se feja e parashek këtë fenomen si kriz të madhe, më thonë të rinis. Sepse kush faqet, dhe më thonë, ajo, negativiteti i rinis, dhe më thonë, në shumicën rastet, disa prej fenomeneve, disa prej sileve, shumë të mbrenshme,
çka na nuk e dim prej mëkateve, prej edukateve të ndryshme, prej lehtësitjeve, devijimeve, çka nuk vërin. Mirë po, kur janë festat, kremtimet, pushimet, do shfaqet çka bën publik, atë te vërin se çfarë niveli është edhe rinia. Edhe për këtë, edhe sot është diskutabile, edhe pse e bisedojmë edhe na sot këtu, se në çështjen e islamit, këto kremtime në këtë formë janë problematike. E jo kremtimin në vetën e vetë. Jo, dhe nëse analizon kështu nga pikpamja me qujtë vëzhgues neutral, anësh të këshirë, kur e shikon së mënyrën se si e feston një arritje, nëse e shikon notat, ai nuk ndërsta nuk ka pse me kremtu, pse me... Por e shef atë, po, e shef në reshtin e parë atje i zbukuruar, i stolisur, i veshur sikur me shku nuse ato femrat. Po bot. Do të thotë, në pikpamja jo islamin se shikon kjo. S'ka kuptim. Nuk ka kuptim, nuk ka arsye, nuk ka ndonjë nga aspekti fetar, domethënë është gëzim i mbushur plot me mëkate. Atë çfarë gëzim është ajo? Nëse ti e kremton një gëzim, çfarë do kofte? Nëse flasim këtë aspekt, mund të flasim edhe për martesa, për dasmat e për këto gjëra. Nëse janë me mëkate, nuk është gëzim që pranohet fetarisht. A nëse është gëzim, po gëzimi duhet të jetë në soazat e kufive të fesë. A këto çka vërehet, për neve ndoshta për dikon për neve mund dukën shumë punë thjeshta. E sa kur çon një veshje, ka veshje aty, për ditë po veshën ashtu ne. Mirë, ama po krijohet fenomen. Po krijohet trend, si thaa më herët, dhe kjo po përcjellet tash mund gjenerat pas gjenerate. Saqë nëse nuk merr pjesë ndonjë prej nxënësave aty ne, do të nënçmohet, do të përbuzet, bullizohet për qerve se ky nuk është, si thaa, nat shprehen in, se thonë, apo nuk është me kohën. Kjo është out. E çka po krijohet të rinia, mburje me mëkatin, pastaj shumë me të madhe, po edhe bullizimi, po shfaqet, o thonë përbuzje tjetrit, kush ka ka vesh, kush sa ka vesh, sa ka pagu, sa ka bo, e që është kjo, pak ma fukara, ma se përbuzet në mesin e shokëve të vetë, nuk në djetë rahat se s'ka shku, me atë veshje që ka shku shoku i vetë, ose shoqja e saj. Edhe dal nga dal krijon pak nacitë prindëri, se prindi s'ka pas mundësi t'ja plëcoj dëshire, naj nesër do të bëhe potere. Edhe do të krijoj një tollovim familjen e vetë, ndoshta, do të thonë, sikur që dinë se shumë prej prindve sot edhe ankohen. Do të thonë që fëmit janë pa kënaqur, do të thonë nuk arrin më kënaq me mundësit që ja plëcon prindi. Por ose mos të pëlqej më shumë ata si prindër, ose nuk janë marrë me fëmijët në momentin kur është dashme e formulu, me definu fëmijën, domethënë me pas me lëna të si thon gjurmën e vet, dhe shenjat e gishtit të edukimit të tij tek fëmia e vet. Pastaj befasohet. Kjo vjen nga kjo që ato tolerojnë fëmijët e tyre dhe mendojnë se fëmijët e tyre ata ta kalojnë këtë natë ashtu si e din, por nuk e din se kjo krijon disa do të thonë, bërë shkak për disa pasoja që bartën dhe në të ardhmen. Ne kemi shumë raste tash, të ne s'ka ndollë akoma, po në Perëndim, kur bullizimi i natës së maturës ka mbet me ato deri sa ndoshta edhe në shëndru në vrasës serike dhe kështu. A nuk e... Masënë, ajo është në moshën, kur ajo duhet në ka një pjekur, por ne nuk kemi investu atë shumë që ajo të, me të vërtet të bëhet i pjekur, të arin moshën e pjekurisë. Dhe prej ti pritën, gjdo dhe i veprimi. Gdo dhe i veprimi të pahishëm. Nga kja s'pa të uftasën, në që se... Mardhanet jashtë martësore, sendet tjera, këtë në këto... Prej kanë shumë gjanë atë. Për qatë natë prinderit, ne i amnistojmë. Ti amnistojmë, po nuk i vedishëm se ajo që ndodhë qatë natë, nuk mbetën vetëm qatë natë. Ja. Oshë një thënje, e thënë Amerikanët, ajo që ka ndodhë në Las Vegas, mbetët në Las Vegas. Jo, nuk është e vërtet kjo. Ajo që ndodhë atje, ti e bartë me veti, pasojat e veprime ne i bartim. Më besoj se çdo i ri, edhe çdo e ri, në vetën e vetë e din këto. Pa. Nuk da të kështë pranu i ri ju, për bashortët e ti, dikon të qka e din, se ajo në notën maturës është sila shtu, ose ajo për bashkërt dhe vetën, një djali cili din se qëfa ka bo e të sirë silë në notën e maturë. Në thonë, kështu në anën e mbrashme, nëse flasim e shumë, nëse se donë një gjatë dilë, pse e dishon tjetërit. Në thonë, me paramedu njëri se nisër do të delë për Allah, do të gjelë, do të gjelë përgjigje për
atë që kësha ka vepru, se nuk janë më të vegjel, do të më silë, si thamë, por zë dhe logja për minë, konform moshës që e kanë, do të me dalu, ma nuk është moshë e fëmirisë, është moshë e pjekurisë. E ajo që thave, për se, shoqëria është fa ka banë këtë rast. Po, më lesë, shoqëria i kalanë këtë mazdore. Do të nuk ka asë një plan strategjik, asë nga institucionet, a mos e më nga shkolla, bile ajo përkrahët, inkurajohet për atë punë. Prindërit, më thonë, sikur që dihet tash është problem global, ku ka një farë dorëheqje, shumë unanime, për fëmijëve të tyre. Më thonë, thotë unë s'mund të mirën me ta. Jam lodh me ta. Duke mendu se me këtë shprejhje, ai mund të delë amnistot edhe përgjësit para Allah dhe gjelar. Që nuk është e vërtet ti. Ti shkon qaq shlet edhe ne kishmi thonë. Nëse prindi, s'mon në rrëve, kush dhe të dikon të kaj? Mësusi edhe ma hiq, hoxha edhe ma pak. Tjetëri. Atë e ke lanë fatin e fëmis në fatin e ndorën e shoqërisë, ndorën e shokëve të ti. Nëse shikojmë këtë, është banalizu, një arritje ka që e mirë, fisnike, ki sos shkollën e mesme, ki marë notët e mira, ki marë një horit të mjaftueshme, ki aftësu për ndonjë punë, ti tash e banalizon me një si edhe. Pse e bënë atë? Prindi. E para, hoxha e përmendi shumë mirë, se nuk e din barën e përgjësisë që e ka. Nuk është i vetëdijshëm se nëse para Zotit ai do të del, do të pyetet për fëmijën e vet, sikur që do të pyetet për namazën e tij, për agjerimin e tij, për ibadetet e tij, për gjunat e tij. Edhe fëmia është një prej përgjegjësive më të mëdha. Bile hadithi pejgamberit thënë se Allahu do të ta merr pyetjen secilën që e ka lënë në përgjegjësi. Përgjegjësia familjare është për aty. Nëse njeriu nuk e ka kryer përgjegjësinë e vet me dinitet, sikur që thotë nuk do ta ndin erën e xhenetit. Kjo është një rrezik shumë i madh. Do thonë, flitet për fëmin e ti, do thonë për fëmijët e tanë, në këtë rast po flasim edhe kemi frikë se ne ndoshta nuk kemi dalë në suksesshëm këtë aspekt, se jemi për ditë bombarduam edhe të rrezikuam nga këto fenomene për fëmijët e tanë. Dhe kjo çka e flasim është nga keqardhja, edhe nga një frikë e madhe se çka do të ndodhe edhe me fëmijët tanë. Kjo është nuk e dim barën e dyta, ama besojmë që edhe mungon edhe ajo vetëdijësimi se si të edukohen të rritë. Shumë për prindërve nuk e preashtojmë, do thas vetën, mos mendojnë shikuesit se tash na jemi këto ekspertat të edukimit, edhe mund të japim. Ama po çojmë hall edhe po e vërim se çka po ndodh shoqërinë. Shoqërinë tonë shumë llogarisin sikur fëmijët tonë, sikur. Po vallaj. Ato flasim për pjesë trupit tonë, pjesë mia jote tjetër gjatë shkollën tu, janë to ndjek mësimin. Më shumë vjen shkeq, krahasoj maturantët e shkollave shqiptare, krahasoj me maturantët e qeta, mësa tham dhe një shkollës së mesme në Bulgaria, po në Hungaria, po në Romani, nuk ka dalim. Asnjë dalim, dhe më thamë. Në mënyrën se si festohet, në mënyrën se si paraqiten, në mënyrën se si vishen. Këtë kjo të regon se këtu ka të bëj me ndonje, ndoshta teorie e konspiracion, ndonje ndikim nga jashtë. Globalizëm. Ama prindja mund të parandalon? Mundet, po, ama kjo është. Ta shërën dëshë me vetë... Qësë një këtë ditë dhe si ti edukojnë fëmijët e tjerë? Dëshë me vetë Hoxhën Hakim. A kanë dështuar këtu prindërit në edukimin me iman? Sa është i rëndësishëm imani, bindja, si faktori cili e mbron, edhe njerëjun, po edhe rini në veçanti, nga shkrirja në një, ta quajmë në një mas amorfe, amorfe që nuk ka formë, nuk është definuar, nuk është formë. Duke pas parasysh se edukimi është një proces i gjatë dhe shumë i vështirë. Edhe jam i sigurt, në më thonë që shpeshherë, në thonë shumë prindër, për shkak vështirësis, në më thonë nuk mund të krinë edhe këtë detyrë të tyre, edhe hekin dorë. Për arsye se vjen që nga mosha shumë e hershme, me thonë e fëmive, nuk je më ti si prind vetëm tia i cili ndikon të kaj. Që se paracitën faktur tje, paracitët që është njën, tash më rjetët sociale që mosht hershme. Mirë po, këtë kontekst, për para se të flasë, se sa ndikon besimi në mbrojtjen e rinis nga devimi, Ibn Kaimi, Allahu e më shiroft,
e përmend në këtë kontekst rolin e prindërve, thot ka edhe shumë bën përshtypje, edhe më është për mua është një motiv shumë i fuqishëm kjo fjalë e tij për me, mos me heq dorë nga udhëzimi që prindrit ta kenë, domethënë ndaj fëmijëve të tyre. Dëshira, udhëzime, drejtime, këshilla që fëmijët duhet t'i japin fëmijëve të tyre. Prindrit duhet t'i japin fëmijëve të tyre. Thotë ka prej gjunaheve të cilat nuk falen të njeriu, përveç se me angazhimin e tij për mi udhëzu fëmijët e vet. Ka gjuna, edhe faktikisht ti je në një të themi në thojza luftë. Se ti do të mundosh ti mbash fëmijët namaz, ti mbash larg gjunaheve, të mbjellish tek ata vlera. Dashuri për të mirën, urrejtje, më thon të këqive edhe të punës keqe kështu me radhë. E kjo nuk është e vështirë, se vazhdimisht kemi has në një përplasje. Më thon për arsye se fëmijët rrethi, më thon do të krijojë te fëmia it, te fëmia i si prind, më thon do të krijojë një konflikt. Do të krijojë një konflikt. Edhe tash ai do të zgjedh, ata ndëgjej prindin apo ti ndëgjej shokt. Ata ndëgjej prindin apo tash dihem shumë mirë. Zakonisht fëmijët më mirë ndihen me shokët se me këshillat e prindërve. Për çat këtu edhe duhet me qenë edhe mjeshtër. Unë mendoj se këtu edhe njerëzit e mirë edhe prindërit e mirë dështojnë. Se duke dash shumë me këshillu, ndoshta e krijon një ndjenjë aversioni dhe mos pranimi, e bën imun fëmijën nga këshillat e mira që ja jep. Mirë po nuk du të me. Une, para disa ditve përktheva një thënjet një hoxës, se nëse ti urdhënon fëmijët namaz, do më thonë, këtë shpërblimin e këtë atyre namaz, dhe të përshon një familje, një qift që i kanë 5 fëmijë, nëse vazhdimisht si urdhërojnë fëmijët e tyre, 5 fëmijë që i kanë, për me e falë namazin, sa bote? Sikur se 5 fish mu falë edhe ti, faktikisht, kur ti bëjsh logarit në brenda ditës 5 namaze, po në muje, në njave, në vitë sa namaze, dali me mira namaze, i ki plos vetëm nëse ju thu fëmijëve tu faluni, ose nëse vazhdimisht kujdesës që ata të me falë namazin, e ku janë edhe punë tjera. E tash, mendoj se te prinderit, suksesi më i madh do të ishte i prinderve nëse ata rinë që të mbjellin besimin, më thonë, të fëmijët e tyre. Pse se besimi do ta formësoj identitetin e ti. Dhe do të, besimi, çka krijon të fëmija? Besimi e krijon një ndjenjë të fuqishme të përkatësis, edhe vetëdijes. Edhe të përgjegjësis. Edhe të përgjegjësis. Se ti kur je fetar, besimtar, e ki imanin e fort, e din se edhe je përgjegjësim. Do t'jep përgjegjësi për dove i veqema. Sidomos të rinja. Dhe kjo ta mundëson e rajtë një dhe pjekurisë. Rinia, për shembull, ata do ta formojnë atë, më thon, ndjenjën e përkatësisë. Gjithsesi do ta formojnë. Dhe Zoti na ruaj, dikush ndjenjën e përkatësisë do ta ketë, në më thon, punë të këqija. Më thon, do të merr modele, ndërsa ndjenja e besimit, me shumë më arrit, për shembull, me mbjellët e fëmia, besimin edhe jo më kot. Për shembull, rastin e kemi shumë interesant me pejgamberin sa kur i ka thon Abdullah ibn Abbasit, i cili ka pas 12 vjet. I ka pas, ka thonë, ja gulam, o djelosh, ka thonë, po ti mësoj do fjalë, ruaje Allahun, pra ruaje fejnë Allahut, është për qëllim, ruaj, kujdesu, respektoj kufit Allahut, Allahut të runë ti. Kështë fjala e parë, kjo është mbjellje e besimit, se pastaj, nëse arrim për shumë që të mbjellim besimit, për shumë një fëmi i cili e di se Zoti e shikon, so ajo është, për shembull, vjen puna me bën një punë të keqe, me përdor lan narkotike, për shembull, ose me pi alkool, thotë, jo, a e ka, thotë, unë jam musliman. Kjo është më e rëndësishme se sa vetë veprimi. Më thonë, vetë fakti që a e ka një vetëdije, thonë, krijimi i vetëdijes, formimi i vetëdijes, të fëmija, për shembull, saj nuk guxon me bën këtë punë, për arsye se ai është musliman. Ai beson Allahun, Allah e ka ndalu këtë vepër. Më thonë, kjo është roli, prandaj, para se gjithash, duhet me mbjell, mirë po, më thonë, të fëmija ndjenjën e besimit, se pasaj besimi, du ta mbroj nga shumë,
Ato djetarët e hershëm e kanë përmend, për shkak lidhje me Kur'anin, Kur'anin ta mbroj. Është për qëllim besimi, se ti nëse merresh me fjalën e Allahut subhanahu teala, je i vetëdijshëm se Allahu të mbikëqyr, Allahu të përcjell, Allahu të jep sukses nëse ti je i mirë, je në rrugën e tij. Allahu do nëse bën vepra të mira, Allahu subhanahu teala largon prej rahmetit të tij nëse bën vepra me të cilat gëzohet shejtani. Është madh kjo, më thon, është suksesi më i madh. Edhe pyetja është se sa kemi mundësi, për shembull, ne dhe kemi gjetë metodat e duhura, metodat që japin frytin konkret të fëmijët, mi bindë ata, mi lidhë me besimin, se besimi është, më thonë, ajo fuqia më e madhe që, se ti s'mundesh me qëndru me fëmijët, për shembull, non-stop. Ti dush të mbjellësh besimin, sa do që kujdesesh, je prindi shembullor, ajo të prapë do të shkojë në shkollë, do të takohet me shokë tjerë, dhe nëse nuk e ka këtë ndjenjën e besimit, më thonë, atëre rreziku i devijimit është shumë i madh. Është i vetë kohën e fundit edhe të ajo që shumë familje të reja ju mungon, do të thonë se si të sillen me një tri, me një adoleshent në këtë kohë. E që koha është një çdo herë, po kanë ndruar rrethonat. Edukimi që e ka pas, për shumë prindja ose gjyshi jem, kur ka kohën e i ri, nuk është e një ta metodë që ka vlenë edhe për sot. Edhe sot, këti prindit tri, sot i mungon kjo dije, kjo përvoj. Dhe me ndonë ta edukon e vladin e vetë, që është edukuaj, edhe kjo kryot konflikti pas nëjna. Se nuk pranohet, këtë regoti shumë i vrasht, i pakuptimt, i vjetër, nuk është modern, nuk i kupton gjanat e reja, edhe kryon konflikt. Edhe si që përmenë Hoxha, thot, sa prej njerëzve, prej prindërve, janë të interesum me i kuptu metodat e edukimit. Thjesht, hajde ta pyet se cilë vetën e vetë. Sa ka bë search në Google, si ta edukoj fëmin të emë. Nuk, bële, ndoshtë në të kalëzaj dhe do të delë përqitje malë, asë që e ka shkuj dhe njëherë të fjali. Ndoshtë e ka qyrë mesi, kur e ka lanë gollin ma shpejt. Se imi duke të regu vetën shumë inferior, shumë largë, në distansë për kësaj. Që të regu ka, do më thonë, të drejtë fatin e vladit e më qysh, para prindit zdel kërkush, ne e shumë i familja si foleja e vetme, ku mund të edukohet fëmija. Pastaj vinë ndikimet tjera, nëse familja shkatrot, sepse këto po shfaqet tash në përbot, do më thonë, kjo që shkëputet, do më thonë, edukimi i fëmijëve nga rrethi familjare. Na nuk e shohim ato. Na nuk dëmë që të krejmë variante tjera të edukimit nëse nuk është e para familja. A familja do tjetë baza. Për aty të burën. Të përmisohen mënyrat e edukimit prej të prindrëve. Ke gabu me një metodë. Po mire, alhamdulillah, do në viti 465 ditë, provojme do të në tjetë, me një tretën, të katërtën, desat të ndikosh të fëmije. Jo me kryu urrejtje, jo me kryu atë ndjenin e tek i riu, me thonë, së më lara hatë prindjem, duke më thonë, falu, ose largoj, ose më së bërë këtë. Të dikush kalon, mënyra me qëjtë e imponimit, apo urdrit. Dikush e pranon argumentimin logik. Dikush i pëlqen emocionet, qasja emocionale, kur ti drejtosh asaj inteligjencës emocionale që e ka. A ma i shohmi të rasët e pejgamberit, e lesëm. A ma thënë, cëla metode ka përdojnë mas shumë ti? Diku ti ka thonë, mos o hidra. Së du mas me trit. E nëse i bënë me liku. I ka shërby pejgamberit, e lesëm, për 10 vite. Në ka kriju dashurit e kaj. Rahati, qëtësi, siguri se prindi është, dhe më thonë, mburoja e vladit, a që ja do të mirën mas shumë ti. A mungon sot, po që shpend shembulltyra? Sikur se ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shembulltyr për çdo aspekt të jetës. Shembulltyr në jetën familjare, në edukimin e brezeve që do të vinë, apo që janë në ardhje. Edukimi, do të thëmë shembulltyr në mënyrën se si ka pas qëndrimet ti ndaj armiqve, ndaj miqve, ndaj misafirve. Shembulltyr në adhurim. Në gjithë aspektit. Morali, do më thëmë. Jo, përveç kësaj, qasje se gabuar në edukimin, dhe kjo është një problem, se fëmijët shumë shpejt e vërejnë kundërthënien nëse është në personalitetin e dikujt. Prindi është dhëherë në vëzhgim të fëmijës. Në thënë, ajtë të vëzhgon, të analizon, të studion, pa e vërejtje fare. Në thënë, kjo herët njësë bile kjo periodë.
Do ashtë është qështë periode e fëmejris, kër fëmija njësë të temizin kër e ka, pa. Ishe, nëse një prind nuk arin më kanë shëmbëllëtyri mirë për e vlenë, me nuk mund të thot njësër se unë e kam dalë hakësh. A ja, është problemi në mërën, sikur që e përmenin ulemat, metoda me e mirë për me ndiku të kënjëri, është më kanë shëmbëllë i mirë. Shëmbëllë më ma të thjeshtë, nëse prindi dëshiron që e vladin e vetë të edukon të mos gënjë e kur. Të njëtë në rast, i njëti fmi e gjenë se prindi vetë për ditë rrenë, aha, s'ka vler fare fjale ati, mase asë në rastet tjera, ose e detyron prindi e vladin e vetë të mashtron në tregti, të banat dredhi, të mos jeti drejt me mushterin, në provim, mos të merë notën, si kur që e meriton, po këshirë pak anësh e kështu më radhë. Ajse atere, baba shkon folë me arsintarën dhe usat s'kirë. Ulematë këta e përmini si bazë e ndikimit, se fëmija detyrimisht, shikimin e pare ka prindi. A ke ba atë rastin më të tjeshtë. Edhe është, do thënë, një periudh, a imiton. Imitus i madhë i prindit. Vjen periudha racionalizimit. Racionalizimit kur ai fillon edhe i analizon. Me arsyen e vetë, a është kjo mirë apo nuk është e mirë? A është kjo pozitive apo është negative? E ke pas, do thënë, se cili fëmi mundohet kur është i vogël, me i vesh rrobat e prindit vetë. Më duk si prindit vetë. Me urit ma shpet. Po ka qeft botë si ai. Ta rije, dhe më thonë, forcën e ati, ta rije ndikimin e ati, ta rije diturin e ati. Ama kjo nëse zbehet me kate, do të kuptojë, se s'pas ka gjama së kësajnë. Se kitë këna kamuflim, kitë mbrendësia është e thotë. A dhe ulemat e përmjën, që shëmbulltyra është shumë me ndikim. Pasaj, i ashtë kësajnë, është edhe, pa dëshim, edhe kujdesi i prinderit, më vazhdu shmëri, me lutje, drejtor Allah, Allah, Gjelal, për cilët vjen edhe suksesi i vetëm, që Allah me udhëzu, trit, me mbajt, jashtë largë devijimeve, edhe me dhanë mundin e vetë duke u ambil në zemrat e tëre, imanin, dashurin për fejnë, urrejtjen e gjunahet, mëkatit, pas të jele rezultatin në dorë të Allah. Nëse i ka kry këtë këto obligimet, a na mdo këtë të kundër të ne bëjmë, fëtë e këmë lënë dorë të Allah, a ke ba diqka që e lënë dorë të Allah? Jo, ti bënë njëherë obligimet e tua, mas e lënë dorë të Zotit. Vetëm një shemë, dhe thjesht, nëse fëmija smuhet, vjen smurje, do të smundje, tash, a ka me lënë, Allah e ka ndorë, apo kime shku të mjeku, kime këshirë një ilaç, qeter ilaç, a e të shkemi të specialisti tjetër, do shta i ma shumë, ma mire shikon. Edhe kjo, qëndron. Për trupin, angazhon maksimalisht, ndërsa për edukimin, do shta, ngecin atje edhe. Një pyqje për shumë për kreshikuson. Si do të përshkronin, si do tjetë për shumë vlerësimi tyre për një prind, i cili nuk e qënë edhe këtë e vlatë në spital. Qka do thonë? Prindi me i keqë. Nuk kujdeset për fëmijën e vetë edhe kur është i smut, ose e le pa veshje. Është neglizhent, dy bilem du të me amartë të drejtë. Pa veshma, po. Pse nuk e thonë të njëtë në gjë, kur aja ka qelë dyrët e të këqijave e vladit vetë, nuk kujdeset për moralin e ti, nuk kujdeset për dhëzimin e ti, nuk kujdeset për namazin e ti. Pse vetëm ana materiale që është, me të drejtë adhe, të shëndeti ti, e kështu më radhë veshja, ushqimit tjetë në nivel të mirë. Për atë do të thejmë e ki prind me keqë është. Kur da këshësh, këtë tjetër e kalon me vladin e vetë në fatin e shoqërisë, që shumicën në naseve e ngrejka e keqja, për të nuk plasim kur gjëtë keqja. Mund dodhë, Allah në rojtë, si rezultat që Allah mos të avdhëzoje e vladin e ndo njëri prej përnëve, si kur që ka qenë në rasti Nuhi të lisa. Jo që Nuhi ka këm neglijent dhe e vladit, e se ka dhënë mundin e vetë. A është mundu maksimalisht, por rezultatin fund ka dhe për Allah, dhe gjëse nuk është prej teje. Ama kjo vjen mas një periudet gjatë të angazhimit, të mundimit, të përpjekjeve tona që me udhëzu. A ne fatkeqësisht e bëjnë të parën, mase argumentohemi se ndikimi shoqëris dhe shpesh e kemi atë qasjen e gabume se fëmija del prej një brumi familje si kur që është familje. Në nuk mund të bazohemi në zonë, se sa familje, ka pas familje jo të mira, mërë ka ndalë njërës e vla të udhëzumë. E sa ka familje të udhëzume që kanë mundësi që dalin fëmit jo të udhëzume. Ama shembull tyra është, shumë dhe shumë. Pa dyshim që Allah dhe Gjellë ka që pejgamberin e Allahot, sallallahu alaihi wasallam, shembull tyrë për të ngrejë vlerat morale. Dhe kjo është cilësia më e ngritur e pejgamberit. E ka lëvdu Allah në Koran për këtë cilësi.
para gjitha cilësive tjera. Nuk e përmendi Allah në Kuran se e lefdoj për namazin e ti, as për agjerimin e ti, khulukin adhim, moral i madh. Ama sot është problem. Shembull tyra mungon, edukimi i vazhdueshëm mungon, këshilla mungon, duaja mungon. Ama strategjia e këto çështja e institucioneve, shoqëria të jetë vetëdijshme, ajo që më heq. Tjetra se po është një ndryshim i vlerave. Ajo çka është vlerë quhet antivlera, çka është antivlera po bëhet vlerë. Përmbysje, përmbysje totale, domethënë e këtyre gjërave. Por edhe ai cilësosi cool, edhe shumë mendje hapun, shumë i dalur, i mirë për të gjithë, mohabet gjithë, një devotshëm, i mbrapa mbetur, kis dikur gjo, kis merr vesh me botën, e të atë nishme kështë më radhë. Desha me lidhë, është për të habit. Ne mendojmë se gjeneratat, fëmijë tonë janë, elhamdulat, jemi mundu me eduku, por prapë se prapë, kur të flasin për një loj pjekurije, tash me këto rastet, me këto, këtë gjenocidin që ndodhë në Gaza, po e shohim se si studentët, intelektualet, që janë në shkallën më të lartë, të prej universiteteve më të njohur dhe më prestigjios, dalin, protestojnë, e qojnë zërin, solidarizohen, organizohen protesta, ndërsa në të njëjtën kohë, kjo është prehje asoj që e quajnë mendimi kritik. Ne, mendoj si shoqëri, akoma, fëmija i mbushur 18-20 vjet, akoma nuk e ka zhvilluar mendimin kritik. Me shiku ndodhit që ndodhin për e thi në nivelin lokal apo në nivelin global me një sy të lërsimit, me di se qka është e mirë dhe qka nuk është e mirë. Kjo është një problem me të vërtet që duhet kërkon jo vetëm angazhim në rafshin familjar, por edhe është një angazhim mbarë shoqëror për me arrit që ta rikthejmë rininë në ato binarë që dëshëm që t'i kthejmë në binarët e mbarësisë dhe rrugës së drejtë sipas Islamit. Hoxha Gim, shejtani vazhdimisht angazhohet edhe ai nuk është nuk lodhet. Prindëri ndoshta lodhen, u lodha edhe ja lash Allahu. Ndërsa ai nuk lodhet. Cilat janë sipas te pikat më të dobta që i shfrytëzon ai për me e deviju rinin, jo vetëm shejtani, po gjithë ato me thonë, ato përkruajës e tja, po ato instancat e ndikimit që e kam për qëllim që me po rinin ton dalash. Shfrytëzimi pasionit. Pasion. Trit, si që dim, me thonë pasioni për gjithë qka. Po, ta përmbledhin pasioni për këtë botë, për qimo. Se pasioni, nësë është për punë të mira, jo është i dobishë. Mirë po pasioni që Allah subhanahu wa taala ose epshet e ndryshme të cilat i ka kriju të njeriu, janë atë fazën e vrullshmërisë së tyre të krinia. Edhe shumë lehtë është mashtrimi i një triut i cili është i mbushur me elan, me andra, me dëshira, gjithë të cilat nuk janë në të njëtën mas të vjetrit për shembull. Ose të themi të mosha e mesme ose ajo arabisht e quajnë kuhul, në me thonë el-kehl, mosha para pleqëris. Ba, mendoj se mund të përkthehet si mosha mesatare. Kujna në të shumë? Ne, po se bash le të zesha, në me thonë, derin moshën, shumica e djetarë, derin moshën 40 veçare, në me thonë kulmi i rinis, në me thonë, përfundon me moshën 40 veçare, pas ta hin njeri në fazën, tjetër që është faza e para pleqëris, kuhul, dhe me thonë që e quina ta. Edhe pse, me thonë, përçindja maj, nëse e marim përçon një jetë mesatare, një njëri u të cilit janë 70 vjetë, 40% jetës vete e kishtë e rini. E në këtë fazë, me thonë, njëri u ka pasionet zjarta, për gjithë shka. Edhe tash, shfrytëzimi, në edhim, dhe me thonë, se, në me thonë, e përmendet i shejtani, ose krejta ata që e punojnë punën e shejtani, që ofshen ata shejtani iblisi, që ofshen ata njerës të cilë mundohen, në thonë, në këtë pikë. Puna mu knaqë, e përmendet i, letë knaqë, sa është më i ri, dëshirat. Hoxha shpend... Dijon e të mos të da një aktore, e njohur të në, se ke liri, asë një nuk ka te për liri.
Do të thonë, lirin çdo aspekt. Unë jam e lirë të veproj çka doj. Nuk kufizohet faktisht, çdo herë është. Do të thonë, unë e ndjenjë ëndjet e mia dhe epshin tim, nuk kam kufizime. Edhe kjo është bash përputhet me atë që thave se i shfrytëzon shejtani ëndjet e epshit, pasionet për me deviju. Për me deviju. Edhe këtu është pika e dobët. Është një hadith shumë interesant. Disa dietare kanë konsideru si hadith hasen, disa daif, po kuptimi është në gjithër më bëmë përshype shumë. Agjipte, ose agjipto lezot, lishabin lajos bu. Në me thonë, që ditëm, thotë Allahus më hadith kutsi, që ditëm, se i ka të di variantët, me një tëri i cili nuk anon ka epshet. Pse, se, o shumë vështirë, në me thonë, shumë vështirë, zamanin e kje që thërë. Mos mu ma shumë, e paramedoti në një shoqëri ku dominojnë, në thonë, punë të këqia, shfrenimi, pirja, në me thonë, zinaja. Koha e lirë, dhe kjo shumë një element. Pastaj, faktor tjera është, për shumë, koha e lirë, shoqënia e keqe, raportet e këqia familjare. Kretë këto janë pikat e dopta që pastaj e qojnë atë që pasiviteti institucioneve dhe pasiviteti institucioneve që në më thonë institucionet si në mos institucionet edukimi që kanë shkolla. Në vend se me vedisu të rinë që me ukon faktor proaktiv pozitiv në shoqëri që me bo ndryshim pozitiv, ato i shtrojnë të rinë nëse inë të partia jeme e ki të siguru me radhëmërin. Kime pas punën, qka që rogën, kime pas qka që veturën zyrtare. A i ka merituar i riu, të a i riu të është kriot një botëkuptim që une kreti kam të regullume. Andërsa në botëkuptimin real, si du të me qenë edhe në islam, ti du shme merituar të post. Ti e përmende shumë mirat kultivimin e mendimit kritik. Thoshte një analiste, ledzoja në platforma në X, se tashmë nuk që vëtë Twitter. Fëke, më thonë, diktohet në botë kur më thonë, ku egziston mendimi kritik? Shiko protestat e studentve në përbot. Pse se, për ime, ato, ashtu sa shtu janë edhe, kanë kriju, për shembo, lërini që nuk mund është me mashtru let. Athe ke këto cjerve, du të me va falë 4 tekbire. Edhe ku ka më bot? Ku janë, shiko, ku është reagimi më i fuqishëm, në me thonë, kunder gjenocidit që ndodhë, më thënë në Gaza. Atje ku është kultivu, e kështë tash për një ardhëmëri të mirë, në më thënë, rinia jonë duhet me ditë, për shumë se ka regullat e cilat nuk mundet, kretë të njoja mu bo bashkë, nuk mundet me mbinë mu se gjenocidi për shumë është mbrojtje. Apo, vrasja e fëmijëve është e drejta si e paraqesin, si dëshirojnë. Ose gabimet, ma kuzhinën botërore, gabim. Me këtë rafa, është një do fat fatkecije që nuk është dashme ndodhë. Po bojmë, po e hetojmë si rasin kështus. Kretin këto, gjera që ndoshta pin ujtë e disa që nuk e ka zhvilluar këtë mendimin kritik. Dërsa, linia, o shajo e cira du të me pri, du me qenë të parë. Së më thamë, më vjen keq, po që ashtu është realiteti. Ishte një filozof kroat në një intervist. Tha të ne mungon rebelimi i rinis. Pse mungon rebelimi i rinis? Se rinia është ajo që cila pas disa viteve do të bëhet dominuese apo drejtuese e skenës publike apo jetës shoqërore. Nëse ata pajton me mënyrën se si kanë qeverisë këto që kanë qenë para, atëherë kush s'ka më ndryshuar? Shumë është lehtë, ose tash vjen keq se kanë atë në mesin e atë masës, ka disa që janë më në moshë, më lehtë më shtrojnë, ja arrisin pensionin për 1000 denarë, oh, mashallah, s'ka sikur ti ose japin ndihmë. Para mendoj, mundon me korruptu nxënësit në shkollat mesme, në shkolla fillore me ato 1300, 1800 denarë, edhe mendoj se ato s'kan më formu. O, ti je në një shtet ku dushme i pas shërbimet në nivel shumë atë klarë se sa i kjetash. Pra dhe dushme zhvilluat jo shpirti në rebelit vetëm me kundërshtu diqka, por shpirti i rebelit i cili mundohet me bo islah, me bo përmisim, me konë shembulltyre mirë edhe në përmisim, edhe në këtë kohë, kur ka nevoj përkësi, kemi nevoj përkësi rini, në shqiptartë, ka 20.000-30.000 euro, i hargjojmë për natën e,
maturës, për mbrëmje e maturës, edhe pastaj ti mundosh me edhe një spjegim logik të arsyeshëm, nuk ka. Shpjegim nuk ka, apo gaboj. Sfanë. Hoqpend, a me ndonë se këso një agjendë të cilën shumë investohet për të defokusuar rinin nga synimet e larta? Apo faji është edhe të vetë shoqëria, ku është kënë atë të rritë? Yes, që nuk kanë strategji të qartë lidur me të rritë. Pa dyshim nuk mund të fajsojmë njënë në amë pa tjetë. Qartë. Ose cëla ka një hisë të fajtë. Pa marë përësysh fortunave që shfaqen, sfidave që shfaqen, nëse shoqëria do të jetë e vetëdijshme, i bën ballë. Nuk ka problem. Se sfidat kanë çdo herë prezente, në çdo kohë kanë qenë. Qartë. Edhe nuk mund të paramenësh të një kohë pa sfida. Sigurisht. Pa turbulenca të ndryshme, pa devijime të ndryshme, kanë qenë kohën e pejgamberit alayhiselam, e spojën më në kohën e sotit, ku na jina vetë më afër kiametit. Akhir zamani. Do të thonë nuk mund të paramenësh. Më rëndësi është me qenë ai në rrugën e duhur, në rrugën e Allahut xhelal. E pastaj a ka, do të thonë, në përpjekje të tilla, po dyshim çka, ato shifën shumë qartë, sidomos sot çka vërehen, sidomos përmes artëve të ndryshme që na shfaqen përmes filmit, përmes aktorëve, përmes këngëtarëve, që sot janë fatkesish shëmbulltyr modeli trive. Sot një iri mundohet ta imiton jetën e një këngëtari, jetën e një aktori, një sportisti, një njeri të shfrenuar, edhe tash nga ajo që ka e she në YouTube ose në rrjetet sociale, e she jetën reale se nuk mund ta mbrin një gjatë tillë. Së në mrinë, edhe kryot, dhe më fatkesi një dëshprimi math, depresioni math, zhgënimi math me jetën që ka jetën aj. Edhe si kur që thash parë, dhe mëse kryot zahër problem, nervozizmi math, edhe me prinden, edhe me jetën, edhe me punën, edhe me gjithasën që ka përre, edhe me bashkëshortën edhe ndoshtë, edhe me, nëse, shetë diçka shumë të naltë, shumë të shfrenume, ndëse jetë e ti nuk jam mundësën, edhe fatkesisht, a ka dekadenca të ti? Dhe më thonë, jetë e aty është ka i shefa i manartë, është, do më thonë, jetë e cila nuk, do më thonë, nuk reflekton lumturi. Ata njerëz janë depresion, shumë prej tyre bëjnë vetvrasje, përdorin droga të ndryshme, alkoholin, send, jeton të vetmuar brenda një rrethi i cili shfrytëzon. Po, me e riu çka she? E riu she shtëpinë e tij luksoze, në spotlight. E she veturën që ndoshta e ka nën kredi. Në zotë të çka marr. E she veshin ti, edhe ai do të bëhet ashtu. Pa marr parasysh se çka ka rreth, nuk e vërejnë, domethënë ajo çka është. Ai do ta imiton. Dhe me të një model tillë të shfrenimit. Neve, po gjallarë, shpesher po në akuzojnë, ju po folni për do temë, ashka nuk ju takon juve. Ne, kër i themi këto gjira, e kemi përqedim ta përmisojmë gjendin. Pra ndaj edhe këtu, nga kjo vend, mundemi të gjithë pajtomi se edhe bashkia islame e ka një përqetësi për me ndihmu në hartime e strategji, se si ne rinien të mbrojmë, se kështu është ekspozuar në ndaj rrezikut i cili është shumë i madh. E cili është rrezik, prandaj edhe jo vetëm bashkia islame, çdo institucion shtetëror duhet të angazhojë që ne të krijojmë një mekanizëm mbrojtës që ta mbrojmë këtë rinin tonë edhe të mundohemi që bashkërisht i kthehemi në spea gjojmë pas fajin njëri tjetrit, jo. Me thonë zgjishtë spea drejtëm kërkuj. Jo, kërkuj, jo. Qëllimi është hajde si ti edhe ajo se kush ka ndikim tash, kush ato e bë me qëllim këtë që të vjen rinia. Më na e shohim. Masha i kështi tekstet që përmbajnë në për këngët që i dëgjojnë, këtë rinia i dëgjojnë ato. Janë tekste katastrofale. Që jo na si fetar habitemi. Habitën edhe prindërit, edhe intelektualit të ndryshme, edhe ata që ka shkojnë poezia, edhe janë të fushave të ndryshme. Më thonë, habitën me këto tekstet të sotit që përgohën. Klasa e gjashtë, thot arsimtara, dalë të kënoj një këngë të nojzi, tha, ta bëj rap, adit. Ta shë, adin dhe një, a i lahi, tha, zdin. Dhe më thonë, a i kam, se ato tekste janë gjata, nuk janë shkurë, tha. Atë flenë, e kam su brej fillimit dheri në fund. Me atë jeton, a i për të flenë edhe qërë. Ta marë buferin, dhe ta marë buferin, tha, edhe dhe dalë, edhe dhe të finoj syza, edhe dhe qënë nga zibaba, edhe dhe t'i kënej kënë nga të nojzi. Fatkecisht, ma. Kjo problem, kjo ndikim, masë mund me thonë dhe pacilin, nuk është e pacilin, kjo me qëllim. Plus, asaj që ka. Investohet, natë shumë investohet edhe.
në trendin botëror, se kështu konkretisht si trend botëror globalizmi normali. Si globalizmi ato është në një kulturë, një po kjo ajo që do të thonë gjatë historisë, revolucione, mu kemi i tharë shumë të fort të mdoj të revolucione, po nëse shikon ndryshimin, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bërë me shumicën e rinis. Rinis, po, është vërtet. Me shumicën e rinis. Revolucionet tjere i ka bërë njerës të ri. Unë pse e potencoj këta? Mendoj se është koha që pakës rinia të vetëdijsohet se roli i tyre dhe bara e tyre që e kanë mbisupet e tyre o shumë e madhe për ardhmërinë. Nuk i ka hije që ajtë të banalizon me këpucët i kumplet 2.000 euro, me rypin 500 euro, orën 14.000 euro, veturën e kam 50.000 euro. Qka nëse... Shumë vlera, baru vlera. Ajo është vlerë që ti, do më thonë, nuk është vlerë e intelektit tonë. Ja. Alhamdulillah, ka potencial, ka shumë potencial, shumë të madhë të krinia jonë që me qenë me të vërtet lëvizës të edhe nuk duhet ne me qëndru. E vërejnë për shumë kone fund në premisionet, se ka të njerë i ndjekim debate ndryshme, mundohen, prapë e shumë nga jo nga dikimi i jashtëm, mundohen të shkëputin të rion nga edukimi fetar. Qashtë. Edhe tash po përhapët një temë, thot, se të në përgjamia shumë po predikohet, ajo aspekti i mbjelljes së frigës tek xhamati. Është. Fakt, do të thonë se tash hoxha më shumë pa e frigon, pa e trishton xhamatin. Më shumë se shumë i fol për xhenemin. E nuk duhet njëri me utut Zotit. E nuk duhet njëri me utut ditës kiametit, nuk duhet njëri me utut natës varrit. Dhe këto janë shumë tema të rënda për inicat. Edhe si nëse shkëput tash trion për frigës Allahut, ç'ka mbetet aty atëherë? Na e dim se nuk është vetëm friga ndaj Zotit, çka na e do bën, na kemi dashurinë edhe frikën, shpresën e mëshirën e Zotit. S'mundesh vetëm një në anë, padyshim. Kjo është kjo është ajo që folëm se mënyrat e edukimit janë të ndryshme, dikujt i drejtohesh tek emocion, dikujt arsyeti, dikujt dikë do shumë edhe friksuese, dikush nuk e kupton përveç me autoritetin e fuqisë. Dhe nuk të ndalin. Na shohim ato si reale, na për nive nuk është iluzion. Frika ndaj Zotit. Ambasadorin e dënimit Allah nuk janë iluzion. Kombet e bashkuara, thotë ne nuk kemi mekanizëm se si me detyru Izraelin që me ndërprej. Apo dul nga gjykata ndërkombëtare krimeve, urdhri apo për si ndalimin e me undalu, kërkuan në pushim të minjëhershëm. Nuk dëgjon. Kjo tregon se ne nuk kemi krijuar mekanizma efektive se ne themi e kemi këtë gjykatë ndërkombëtare për krimet, por sa është e efektive? Kjo ka të bëjë edhe me mënyrën e davetit. Sa është efektive? Sa është në pajtim me kohën, me rrethanat, me stilin, me mënyrën e jetës edhe mënyrën e predikimit të fesë që e kanë hoxhallarët apo arsimtarët? Këtë harova me tregu. Më herët, personaliteti i arsimtarit ka qenë shumë ndryshe se sot. Shumë ndryshe se sot. Ka pas një loj distanse, një loj pozit të autoritetit të arsimtari. Do më tani i kanë respektu edhe kër i kanë po në rrugë, ne kina hikë, mos me na pa arsimtari në rrugë. Sot, mos flasim, mos të banalizim, mos him që atem se... E trallë dhe në të shembuj, për shembuj, ku edhe përmendët, e në filan shkullë në pesme, është shumë regulli i mirë, se është një drejtori i mirë. Edhe se cilë ka gjef, mine vetë të ketë aty, se në një vetën shumë të sigur. Ama kjo është edhe... Ama ku të ketë, se asë shembuj matë shpesht. Oshë mirë, por prapë se prapë prindit në kanaj që prindë në këtë proces. Prindit në kanaj levizës i që mu angazhu me fëmine, pas të me i pas arsimtarët, apo drejtorinë asë shkollës, me i pas sikur elemente shtesë. Ati nëse ja lënë vetëm atyre... E që nëse dhe prindit i kene me nivelin e të menduarit të fëmive, për që. Ato, janë... Keqe ma keqe, zote e ba fëmi të rritur. Allo e shpërlet, ishte knatësi që i bisedu, mi qenë do tema, kjo ka nevoj me u bisedu shumë ma shpesh. E jo, një është me vazhdoj. Po. Ata në fjale e mirë, këshile e mirë. Mundomi të vedisojmë njërë vetë vetën tonë, rejtin tonë më të ngushtë, edhe pastaj me pas një impact pozitive dhe në shoqërinë në përgjithësi. Se qëllimi është me i po tri tonë, më nalë se sa kemi mirit në ne. Më në shpeshë që i thamë dëzënën së në shkollë, nëse ka dikush që nuk ju gjelozoni, më prinderit e juve.
ata i gëzon kur ju arrini sukses më shumë se ata. Se cili tjetët shesë si konkurent, shesë si kur rëzik për pozitën e ti, dhe sa vetëm prindi është, prandaj respektoni prindit edhe mundohuni që t'i gëzoni me arritjet e ju. Edhe inshallah kjo le tjetë porosia, jonë të mundohet rinia që t'i gëzon para ardhësit e tyre me sukseset në çdo fushë. Prasin për fushat pozitive, jo ato negative dhe destruktive. E kështu do të arrim në një përmirësim të përgjithshëm në shoqëritë ku jetojmë. Zoti ju shpërbleft, mos të haroj edhe njerë juftoj që të bëheni abonuas të faqes Alb Islam në YouTube edhe në Facebook të bëheni ndjekës të faqes tonë. Kështu në ndihmoni neve që të motivojmë atë e për edhe të jemi më kreativ në emision.